me 10 familje, të cilat jetojnë çdo ditë në lagjen 10 Kuriku, përgjatë segmentit rrugor Xhavit Vranaj, jetojnë mes kushteve të rënduara infrastrukturore, plot plur, balë gjatë ditëve me rreshje shiu, me infrastrukturë në brendësi të lagjes, e cila mungon sipas banorve në vitet e demokracisë, por edhe më parë. Banorët tregojnë se për përmirësimin e infrastrukturës janë ankuar shpesher në drejtim të pushtetit lokal, por deri më tani nuk është bërë asnjë investim. Rruga është kthyer në një gangren të vërtet, jo vetëm për qytetarët, por edhe për drejtuesit e mjeteve, të cilët ju duhet që çdo ditë të kalojnë në segmentin e amortizuar. Kjo rrugë, them, që në 51-shin, edhe deri më sot shteti këtu nuk ka hedhur një lopat. Të gjitha rrugicat janë shtruar, se si është problemi kësaj rrugice, unë nuk e di. Sa familje mund të jetojnë? Këtu jemi 15-18 familje. 18. Janë familje cilat janë vendosur qysh herët në vlerë? Këto janë që në 51-shin pa lëvizur asë një sekund asë njëri. Po lam nam o buri dhe dhe, lam nam. Si, nuk e marrë vetë pëse, si qa gjëndje, shikoj. Makinët të shkatëruan, gomat, gjitha. Është skandal, nuk e di pse e bëjnë këtë. Nuk e marr vesh. Po nuk e di çan të bukura, nuk pse marr vesh. Nuk gjejnë dot në pushtet, nuk e di çfarë duan nga ne. Ku ti drejtohemi? Po pse jo, fshati që duket çdo kallauze para mua. Çfarë ti drejtohesh? Duket bën mua ajo erdhë. Pse sot makinë vjen me këmbë. Këtu duket vetëm vaj. Çfarë ti them aty? Vetëm ti lutemi aty, kaç ti kam vetëm. Një fëmijë 5 vjeç që ziku VK-m në Apollos. Më kupton? Se unë kam të djalë që kam në shtëpi, përveç urave që këtu deri te shtëpia ime, shiko dhe aty për te gjithë atë ujë. Duam dhe rrugën të shërohet se gjunat duke e paguar makinat. Që rruga? Dimrit njerëz kalojnë dot veshin çizme që të vemi në dyqan. Sa janë paksuar familjet? Po familjet janë paksuar sa më shumë. Po shkon edhe pyetje në na duhet rruga, në na duhet lagje. Në bashki kemi vajtur, kemi priftin këtu ka vajtur 4 herë prifti. Te kryetari bashkisë. Që të nashtrojë dhe nësi gjithë lagjet e tjera. Do vi e gënjejnë. Se ju më një anojnë. Po ku e dim ne, as e dim. Jo vetë mungesa infrastrukturës, por banorët ankohen gjithashtu dhe për ujrat e zeza, të cilat si pas tyre kanë dalë në sipërfaqe. Tubacioni kryesor i ujrave të zeza, i cili kalon mes për mes lagjes, në mes të saj ka pësuar qarje, teksa ujrat e zeza kanë dalë në sipërfaqe, duke dalë në dyert hyrse të banesave. Ata thonë se ndihen të shqetësuar edhe për shëndetin, pasi ujrat e zeza janë kthyer jo vetëm në vatër infeksioni, por gjithashtu edhe në vatër të çlirimit të aromave të pakëndshme dhe mbledhjes së shumë insekteve. Kanalin e ujrave të zeza, që është te kjo baça këtu që është mbyllur kanali, edhe vinë sa përsyje faqe që janë ankuar, edhe ujrat derdhen para portës time. Hajde t'i shikojmë. Jemi më shumë demokratë se socialistë, se këtej fiton gjithmonë PD-ja. Edhe këtu neve nuk në e vërshëllen njeri jetojnë, apo s'jetojnë. Shikojnë, ja, këto gropat nuk e di kush erdi, qa skrep ka ardhur. Unë kam familjen këtu, gatuaj. Sa abderën, ky është kanal e ujrave të zeza. Kemi lajmëruar, kanë ardhur e kanë parë dhe nuk dim tha nga Delfot. Si rrjedhoje problematikave të si përpërmendura, një pjesë e konsiderueshme e familjeve që jetojnë në këtë lagje janë larguar por të zhvendosur diku tjetër. Aty sot jetojnë familje me rreth 2 antarë se cila, ku shumica e banorve janë kryesisht në moshë të tretë.